Gjithmonë më ka thënë, ish konkurenti emisionit të dashurisë, hum personin e shtrenjtë. Andi Shehit ka ndarë me ndjekësit një lajm të trisht, teksa ka bërë me dije se ka humbur gjyshin e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në këto momente të vështira, Andi ka treguar një këshill që gjyshi ja thoshte gjithmonë. Gjyshi gjithmonë më ka thënë se shoku i mirë duhet në ditë të vështira. Sot në varrin e tij e kuptova për çfarë kishte fjalën. Faleminderit atyre që më gjendën pranë. Pusho në paqe, shkroi Andi në postimin e tij.